Do të flasim në këtë pjesë për të bukurën, do të flasim për artin. Kam përshtypjen që edhe ju, një pjesë e madhe ndoshta njësoj si unë, do të merrni vesh edhe informacione, edhe do të zbuloni edhe kuriozitete që nuk i dini në lidhje me një nga fushat më të bukura për irtës së vërtetës, po që ndoshta ajo gjithmonë e merr vëmendjen mediatike aq sa duhet dhe ashtu siç duhet. Do të flasim pikërisht për artet pamora, apo jo? Do të flasim për pikturën, do të flasim sigurisht për akuarelin. Kemi në studio zotin Heli Dona Liti dhe Mikel Temo, mirëmëngjes dhe shumë faleminderit që jeni këtu me ne. Njëherë është kënaqësi që të kemi zotrin si juve në programin tonë, që merreni çdo ditë me të bukurën, që e kuroni të bukurën edhe që e përcillni pastaj atë emocionin që duhet tek publiku. Unë thash në fakt që jo gjithmonë kjo fushë merr vëmendjen e duhur mediatike. Bini dakord apo nuk e mendoni kështu? Ta nisim nga kjo. Plazi Bresori. Vazhdo. Jo, plotëm. Mirë, me sa shohë, fakti që nuk reagoni, do më thënë që se keni ndjerë do njerë si problem, pjesën nuk e... Nuk e kemi ndjerë si problem, sepse na intereson më te për krimtaria jonë, se sa, do më thënë, si të thuash, afrimi i medjave për ta publikuar, sepse... arti jonë nuk është, është një shprehje rutinë komercializmi, kupton, por... është pak art egoist. Çdo lloj arti është komercial, sepse bëhet për të shitur, kupton. Por në sensin e prodhimit të artit për art, kupton, për të dekoruar dhe areduar ambjente të ndryshme. Do të thonë, ne e shohim veten çik përtej kësaj. Dhe mediat kanë qenë pranë artit, po kanë qenë pranë këtij arti tjetër. Po. Është problem që lidhura që është lidhura me. Po na merr në një nga media që po thot profesor ke të drejtë, një donë vendon edhe ti kështu, pa problem fare se ne jemi emision mëngjesi këtu dhe kemi lirshmëri. Në fakt ne të dy kemi qenë një periudhë të gjatë jashtë. Dhe më besoni që vëmendja që jepet artit pikturik dhe piktorëve në Shqipëri nuk jepet jashtë. Një nga ata kemi bërë kryeminist. Kjo pastaj është çështje një zgjedhje personale dhe dakor, nuk ka kaq kohë arti pikturik jashtë. Pra ka, okay, moda, profesorët marrin me modë, ka po themi filmi absolutisht, por jo piktura. Ndërkohë që në Shqipëri, në botë kjo, fal jush ka, në fal jush në Shqipëri ju jepni shumë hapësi të gjitha mediat. Do unë i quaj një alat absolut. Ajo që do të thosha që të hyjmë direkt në temë për hir të vërtetës, duke fol bashkë që do bënim një diçka interesante. Ne pranuam sepse para 3 ditësh profesori ka bërë një ekspozitë e cila për herë të parë bëi llojin e vet. Ekspozita online apo jo? Jo, ishte ekspozitë fizike në galerin FAB. Pra, ateljeu i pikturës monumentale, e cila, me thënë drejtën, drejtohet nga profesori një vit, edhe unë jam bashkuar stafit, ekspozitë punët e si vjeqme dhe punët e disa kohë më parë. Pra, rizgjoj punët të cilat ishin kryuar gjatë pandemis, është ajo që thotë profesori që ne jemi arti individualist, por nuk na pengojnë këto gjëra. Dhe e pse them këtë që duke qenë, ja, po jepet edhe kjo është i mrekulli, në ditët më të vështira gjetën frymëzimin. Kjo është ekspozita, cilën profesori kuroi. Na ndihmon edhe me planin të mëdha. Dhe tani është rada të flisni ju, profesor, se... Si u prit ky projekt? Njerë si u konceptua, si u ideua, si erdhët në këtë finale? Për që thonë disa detaje më signifikative para se të ashtu, ekspozita është ekspozit ku ekspozojnë diplomat e dy viteve cilat mbarojnë shkollën. Vitit të tretë bachelor edhe vitit të dytë master. Dhe këtë rast ne shfrytëzuam, me qenë se paraprakisht puna ishte bërë në përmjet Microsoft Teams që afroj Ministria e Arsimit si platformë komunikimi pedagog-student. Puna paraprake ishte kryer në online, projektet ishin realizuar online në letër, dhe ngelej vetëm realizimi fizik në studiot e shkollës. Kështu që me hapjen dhe rifillimin e procesit mësimor për këto dy vite, se vitet e tjera fillojnë në muajin gusht, viti i dytë bachelor dhe viti i parë master fillojnë në muajin gusht, këtë proces që keni bërë një luftë me kohën, ama besoj. Pa tjetër, dhe kjo është surpriza, do me thënë që
do ta shpjegoje që ka patur një ngarkesë të mjaftueshme emocionale, artistike gjatë këtyre muajve të mbylljes për arsye të koronës, se ne na pëlqejnë të na mbyllin brenda për të qenë kreativ, por ju favorizoi ndoshta kjo periudhë. Po, na favorizoi dhe kjo u ndje, gjithë secili ishte i ngarkuar me këtë situatë dhe më njëherë sapo filloi puna u shprehen. Edhe ky ishte rezultati. Ky rezultat na bëri që ta çojmë tutje dhe ta tregojmë se ç'a është bërë. Si do të jetë, si do të jetë? Piktura mund ta, si do ta ketë mundësinë publiku ta shohë këtë shfaqje, këtë deri në datën 13 ekspozita qëndron e hapur, se pastaj fillojnë komisionet për vendosjen e notave, po në galeri, po deri në datën 13 ekspozita vazhdon të jetë e hapur. Është një ekspozitë interesante sepse përfshin teknika të ndryshme që zhvillohen në atelien tonë, që nga piktura në beze, nuk po them e kavaletit, po në beze, sepse ka një koncept tjetër piktura monumentale, deri tek mozaiku, vitrazhi, teknika bashkohore, si sanduiqe të tjera. Dhe ka një larmik gjatë ekspozimit që e bën ekspozitën tjetë më profesor, të bëj një pyetje nga cmuses, pëse ju thatë të pritet më pasë të vendoset notat. Si vendoset nota një vepër arti? Cilat janë bazat që ju e gjikoni? Thënë, këto janë diploma, pra, që çdo student mbron, si në bachelor edhe në master, mbron diplomën, do më thënë përfundimin me sukses të 3 vjeçarit për bachelorin edhe 5 vjeçarit për masterin. Kuptohet që puna e diplomës është puna më e rëndësishme që presupozohet të konvergoj gjithë eksperiencën e 3 viteve shkollë. Gjykoni teknikën apo gjykoni artin? Të gjitha bashkë, mënyra e të konceptuarit të veprës, mënyra e të realizuarit të veprës, ne çdo diplomë ka një udhëheqës diplome i cili udhëheq studentin gjatë gjithë procesit. Dhe kurorëzimi me suksesi i diplomës është kurorëzimi i gjithë vitit shkollor. Do me thënë, kur vjet një notë për diplomën, nuk vjet nota thjesht vetëm për diplomën që shohim, po merret parasysh dhe gjithë ecuria e studentit gjatë këtyre viteve. Ky pasion mund të kthehet në profesion në Shqipëri, pra të jetë një profesion i mirë fill, siç mund të gjykohet çdo profesion. Kjo shkollë ekziston pikërisht sepse ekziston ky pasion për artin e të pikturuarit. Po pra. Dhe po mos ishte ky pasion, ne nuk do ishim të ftuar sot këtu. Është një pasion i vështirë. A kthehet në profesion të mirëfillt ama? Në rastin konkret atë leja jo në jep të mundësi. Se ka që të tëra që po bëhen pikërisht me mozaik. Elidoni, mozaiku është përveç të qenit artist, është edhe profesion. Duhet i vendosësh dhe duhet i udhëheqësh ata punëtorë që do punojnë për ty nesër. Se nuk i bën artisti vetë, nuk i vendos gurët, i vendosin punëtorët, kupton? Dhe duhet të dish të gjithë procesin teknik për të udhëhequr ata. Dhe gjatë rrugës ka gliçe që duhet pa tjetër të shien nga një shien me i përgatitur e vigilente, kuptova. Është, do me thënë, atelieri jon ka dhe laboratorin poshtë. Kompozimet bëjnë atelier lartë, poshtë në katë parë kemi laboratorin. Jo, vetëm në mënyrë praktike, po dhe online, ma dje kam punuar, apo jo, dim që kemi patur të një shpaqe online. Online kemi realizuar të gjithë procesin. Në procesi fizik vetëm u realizua në studiot laboratorike, sepse veprat janë të mdhaja, janë të kushtushme dhe nuk mund të bëhen në shpi. Sa student kanë qenë pjesë? Po janë 12 student bachelorit edhe 4 student të masterit. Në përgjithësi, personat që vinë edhe shohin ekspozitën, është një target i caktuar që vjen gjithmonë edhe shë ekspozitat, apo është edhe publik i thjesht, nështë ta që nuk është i rrahur me pjesën e artëve? Jo do mos doshmërisht, por kuptohet, kush ndjekën ekspozitat, kush ndjekën teatrin, kush ndjekën operën, ka një kontingent që është i përhershëm. Dhe ky kontingent i përhershëm i bashkohet, do me thëmë, pjesa tjetër që... Helidon, një të një vëre dhe ti në ekspozitat e tua? Oke, unë po marë me radhë, ne kemi 6 vjetë që bëjmë festivalin akuarelit kërështetuar me Bienale. Pra njërë 2 vjetë Bienale në akuarelit dhe njërë 2 vjetë festival. E cila është një
koncept në fakt që bëhet për herë të parë. Ajo që na ndodhi ishte si vjet si do të zhvillonim festivalin e akuarelit. Pyetja e madhe. Ndërkohë që pikturat ne i kishim dhe un hapa galerinë e Vizartit dhe bëm të parën ekspozitë virtual, e cila pati shumë impakt për arsye se zakonisht ekspozitat e ndërkombëtarëve 90% janë virtual. Pra ata nuk vinë fizikisht këtu për të ekspozuar. Ndërkohë që paralel ne zhvillonim mësimet online me studentët, komunikimet me të gjithë shoqatën e akuarelistëve. Kështu që kjo ishte vërtet një impakt shumë interesant, por prap piktura do të shihet live. Prap piktura do të dilë, arje do të perceptohet ajo çka ka dashur artisti të japë. Dhe ajo që u bë shumë interesante ishte që më mbas u hap dhe në 16 në arritëm me bëm ekspozitën, në 16 qershor, ku paralel me akuarelin ka qenë edhe vizatimi shqiptar i shkollas, i të gjitha shkollave të vizatimit, dhe koncepti ishte i para 90-s dhe pas 90-s. Krimtaria e të njëjtit artist para 90-s dhe pas 90-s. Që ka pësuar ndër vite. Ku shumica artistëve ishin profesor pedagog të Universitetit të Arteve, dhe ishte një ekspozitë të ndërtuar që pati goxha impakt. Por pikërisht për të thënë këtë që ne nuk rreshtim, nuk ndalojmë, menjëherë gërshetuam pikërisht këto online-in e mësimdhënies me një ekspozitë fizike që bëm në datën 7 korrik, për t'i gëzuar dhe studentët dhe për t'i bërë pjesë e një skuadre të madhe, pikërisht për të thënë që ky është arti individual, por atelia jon është e gjitha në një koncept të punimit në grup. Kështu që ky është bashkëpunimi solli dhe këtë ekspozitë. Po, do të desha të shtoj edhe diçka që është e rëndësishme për edhe për dëgjuesit që kjo ekspozitë është e rëndësishme sepse piktura monumentale është e lidhur direkt edhe me arkitekturën dhe me hapësirën. Domethënë, këto projekte që bëjmë ne janë domosdoshmërisht të lidhura me një vend specifik. Mund të jetë një godinë sociale, mund të jetë godinë private, mund të jetë pallat, mund të jetë modern apo anë e të shkuarës? Modern. Sot ndërtohen moderne në të shkuarën të futësh art të tillë duhet të kalojë në shumë instanca për të që nuk janë të pamundura, kuptohet, por kryesisht flasim për i futjen e artit bashkohor në ndërtesën moderne, sepse ndërtesat moderne gjithmonë e më tepër po kthehen, janë kthyer minimaliste në kuptimin arkitektonik të fjalës, dhe nuk e kanë parë, po flas për Shqipërinë, se jashtë ka shumë buj plot të futjes veprës artit brenda konstruksioneve arkitektonike. Por Shqipëria tash po shkon, po ecën në një rrugë që kualiteti i ndërtimeve dhe projektimeve po e kalon standardin e zakonshëm të ndërtimit. Kështu që këto ndërtesa moderne kërkojnë dhe art bashkohor. E në fakt debati ka vazhduar këtu në studio me të ftuarit tanë që gjithmonë rrëfejnë dhe tregojnë me një pasion shumë të madh në lidhje me artin e tyre. Ndoshta do t'i nxjerrim deri nga fundi i bisedës, këtu do t'jemi edhe për disa minuta të mira për diskutuar në fakt edhe për festivalin i cili ka nisur datën 16 qershor deri në 25 qershor dhe ka mirëpritur diku ke 50 e kusur artist nga e gjithë bota dhe rreth diku ke 20 e disa artistë nga Shqipëria për të mbledhur pikërisht në një festival i cili organizohej për herë të tretë në Tiranë në nismën e Helidonit. Si nisi gjithë koncepti i këtij festivali 3 vjet përpara? Në fakt mediumi akuarelit ka qenë pothuajse harruar në Shqipëri. Është një medium i cili ka një lloj specifike, në qoftë se e mëson këtë teknik arrin zotrosh deri tek ato, si më thënë, të teknika e fortë që ne quajmë. Kështu që menduam që të futeshim në këtë, të plotësonim puzzle-in, mungonte harta e Shqipërisë. Akuareli ka një specifik, por njëkohësisht ka një rëndësi shumë të madhe këto 10 vjet të fundit. Ka një angazhim, është kthyer pothuajse në interaktiv, bëhen festivale, bëhen bienale, bëhen artistët, demonstrojnë live. Pra, është një lloj apaçi që është për gjitha llojet e kohërave.
Kështu që më duk shumë interesante, kryuam festivalin e parë, artistët vinë fizikisht, pikturojnë Shqipëri. Të një të pjesëmarje ka patur edhe në festivalin e parë? Në fakt, festivalin e parë ka qenë në bienalin e parë, që quajtëm 200 artist, erdhëm fizikisht diku të 70, ndërkohë që në festivalin e radhës, sepse ne kërshetojmë një vit bienale, një vit. Bienale është diçka më e madhe, ku artistët kanë arritë deri në 400 numri tyre pjesëmarrës në ekspozitë. Ne marrim të gjitha hapësirat nga të gjithë bota, 65 vende të botës për brenda një viti kanë qenë. Ne marrim të gjitha hapësirat e Muzeut Kombëtar, të gjitha sallat e ekspozimit, pra bëjmë një bienale të mirëfillt, pastaj jemi hapur edhe tek ajo që quhet Youth Art, qendra dhe të qendrat e Batit Kot, kemi operuar, sigurisht kemi bërë ato plenerët e famshme, dhe pa dyshim long painting para piramides, pra ka qenë një aktivitet te e të gjërë. Ndërkohë që festivali ka një specifik, sepse artistët vinë fizikisht dhe piktorin Shqipërinë. Pra, duke pas parasysh një loj... Ku shkojnë zakonisht? Trajte si Eduard Liri që krehin Shqipërinë, piktorin dhe lënë vepra. Dhe ky festival mlodhi të gjithë vështirësitë e Covidit dhe arritëm që të gjitha veprat që ata kishin bërë gjatë viteve, kishin pikturuar Shqipërinë apo demonstrimeve live që bëm, ne i vendosëm në një ekspozitë. Krahas, sigurisht, dhe mjesteve shqiptarë, dhe duke ftuar dhe student, ndërkohë që në festivalin e parë ka qenë pothuajse zero. Kështu që kjo është numri në rritje dhe nuk mbaron këtu specifika. Këta student ne i çojmë edhe për nëpër bienalet e botës, pra që të marrin pjesë dhe njëkohësisht të lidhen me këtë medium. Kështu që bëjmë maksimumin për të arritur sigurisht një lloj impakti po aq maksimal. Nisma ka qenë e jote, jam po të drejtohem me ti Helidon, po besoj ke patur bashkëpunëtor të fuqishëm krahteje për realizimin të gjitha llojeve dhe shumë interesant e fakti që vjet ne ndërtuam në bienale, futëm një tematik caktuar ku e quajtëm vet portreti dhe aty dhe profesori ka pas një peshë shumë të madhe, edhe profesor Gazleka shumica në fakt kanë qenë, megjithse një pjesë ka qenë open call, pra artistët huaj konkuronin të bëheshin pjesë e mjeshtrave. Pra, ku e nisëm me një specifik të caktuar akuareli, po fillojmë të bashkojmë, të bashkojmë forcat, ku dhe mjeshtrat shqiptarë të ndjehen pikërisht, si me thënë, edhe të ekspozuar, po njëkohësisht, ajo që është më rëndësishme është që ne kryojmë katalogje shumë të mirë, ku është dhe një gjurmë e cila do të mbetet, por edhe për të krahasuar për të ardhmen, por është ajo që... Dëshmi në ka. Redon, dhe bjuda pak më parë, cilat janë zonat e Shqipërisë ose zonat e Tiranës, po në përgjithësi këta 60 e pak artist, më falë, mbi 200 artist nga 65 vëndet të botës që i kanaru, cilat ishin veçorit që me njerë daluan dhe qëndruan për t'i realizuar në akore? Do të kuptojmë që se cili artist fillon kryon disa stereotipe, pra në qëse ti je një landscaper, atëre duhet të hapesh në zonë, pra dhe Tirana është aqe pasur, farka, po themi, dajti, në përgjësi, ndërsa po që për cityscaper, pra ata që pikturojnë brënda atë qytetit, pikturojnë urbane, sigurisht afron. Afron sepse ka, është prekshme me atë gërshetimin akoma të shpive karakteristike të vjetra dhe më pas, si me thënë, atyre të godinëve të mëdha, cilat kryojnë një raport interesant. Sigurisht që arkitektura e Shqipërisë nuk është ajo e vëndeve fqinje, ka një arkitektur çuditshme original, gjitha atë lojnë e vetë. Dhe ajo që kanë vërën rejët këta artistë, 70 të pare që kanë arë në vitin 2015, pa një Tiranë të jemi të sinqertë në një kaos. Ndërkohë tani ka filluar thonë është një Tiranë shumë europiane, po kur hape në zona, ndjenë dhe më mirë, sepse është ajo, si me thënë, frymarja, ku dhe ata që pikturojnë detin, e kanë shumë afër Durrësi, pra ne bënim dhe këtë gërshetim. Kështu që pleneristët më të spikadur kanë qenë në Shqipëri dhe janë, e kanë përqafuar absolutisht në gjyrën mbi gjithat me zdeut, gjë që theksoj pse, sepse vendet fqinje nuk kanë një aktivitet tillë. Pra Greqia nuk bën një aktivitet tillë kaq prestigjioz. Maqedonia, po themi, nuk bën një aktivitet tillë. Italia ka shumë të mirë, po e ka brenda një zone të një fshati Fabriano ku prodhohet dhe letra. Letra Fabriano. Pra dhe është absolutisht festivali që na ka mësuar dhe më i madhi, më i miri. Aty të shikosh 1000 artistë që shkojnë dhe festojnë gjithë së bashku. Ndërkohë që jemi ne përballë, apo është Urbino, qyteti Rafaelit, shumë interesant, arkitektura karakteristike. Por Shqipëria jep një infrastrukturë tjetër. Pra në një zonë shumë të vogël, do thosha, ti mundet ta qarkullosh për 10 ditë. Pra për Gradeci ka Magnit, Vlora, Berati absolutisht, Saranda.
Kështu që kjo është një gjë që jep vërtet freski. Dhe për më tej, ajo që bëhet më interesante është i bashkëpunimi dhe bashkimi i të gjitha mediumeve në një bienale më të madhe të vërtet. Pak a shumë, ajo që do të theksoja si që ekspozita që kuroj profesori në datën 7, kishte edhe akurel brënda, kishte edhe dhe afresk, kishte edhe mozaik, piktura e përgurës. Diversitet. Pra, diversitet që vetë koha ta kërkon këtë loj larmije, sepse një vend i vogël mërzit dhe shpejt. Pasim pak edhe për të rinjtë, një botë kaq digitale, një botë kaq të shpejt, ku gjithë shka konsumohet, krijohet, ku edhe teknikat për të pikturuar tani më janë për tablete, janë për teknika digitale. A ka akoma interes nga të rinjtë për ta bërë gjën e prekshme? Pra për ta vazhduar dhe për ta realizuar me dorë, me penel, me kanavac, me teknikat e vjetra? Sigurisht me zhvillimin e teknologjisë ka, si të thuash, pozitivitet në vetë, ka dhe negativitet në vetë, sepse sot romani përlexohet në tablet, përlexohet edhe nuk e prek letrën, nuk e ndjen erën e shtypit, erën e shtyp shkronjës, që ajo të krijon një gjendje emocionale ndryshe nga një ekran digital. Kështu që këto janë give and take, kur i thonë, jep e merë, teknologjia me tradicionalen vazhdojnë të konkurojnë. Po të rinjë profesore, kanë akoma këtë pasion? Dhe përfitime nga të dyja krahët. Ka një grup që e shikon teknologjinë si penges, për të shprehur në mënyrë të vërtet, dhe ka një grup tjetër që shikon teknologjinë si rrugën e vërtet të zhvillimit. Dhe ka dhe një grup tjetër që ecën në mes midis të dyja... I përqafon të dyja... I përqafon të dyja... Do më thënë, në këto momente nuk mund të themi se kush është... E mirë absolute. E mirë absolute. Po interes nuk më ta, ka apo s'ka ende nga të rinjë, si pas jush? Ka interes, pa tjetër, sepse mozaik nuk mund të bëhet digitalisht. Digitalizimi mund të ndimoj që në rendimentin e punës, që në qovë se në teknikat e vjetrat mozaikut për të hedhur një vizatim në përmasa gigante, do të duheshin një kru, një grup njerëzis që do të vizatonin, ka teknikat dryshme të ndarjes me kuadratës e si hidhet një vizatim, sot celulari ku e ke vizatimin lidhet me projektorin, projektorin të asmadhon në përmasa originale dhe brënda ditës e ke mbaruar një pun që do të ishte e pa mundur për muaj, ose do në të muaj. Po që të bësh, kanë bërë në Francë një muze virtual, ku pikturat piktorve të ndryshëm Klimtit, për shumbull, projektohen në të gjithë si përfaqen, në dyshemen, në mure, kupton, dhe futesh brënda pikturës, dhe ato lëvizin, kupton, dhe jeni një botë vërtet virtuale. Kjo është diçka tjetër, po nuk mund të them që e zvëndëson në një piktur murale, a kupton? U fikën drita të iku nuk e kemi më. Unë, kam ashtu si dhe ju, jam marrë me fotografin. Çdo fotograf ka një kamera me film. Në çantë, sepse digitali të le në balë. Të le dhe emocion i filmit është ndryshë. Shumë që është vështirë të thua, por të dyja janë ecin paralelisht për mendimin tim, dhe njëra ndimon tjetërën, për vetë faktin që shpjegova sa më parë. Neve në fakt flasim për festivale, flasim për aktivitete kaq të rëndësishme, sikurse edhe bienalja që përmendi Helidoni vetëm pak më parë, ekspozita e studentëve. Po ndërsa ishim pas kamerave, i pyeta dy personazhet e ftuar, thash, sa kohë keni që njeheni bashkë? Një jetë. Nuk kemi bashkëpunuar shpesh, jemi të sinqertë. Unë e njoh, sepse kur unë isha student, profesor Mikeli jepte mësim në liceun artistik dhe ka pas bërë një ekspozitë atyre e cila vërtet shokoi. Dhe gjithkohës kjo distancimi... Se, qëfar të impresionojnë? Ishte një teknikë e re. Ishte ekspozita e parë në basë viteve 90, që u bënë në Galerinë Kombëtare. Kështu që nga gjithë ajo... Nga gjithë ajo ndryshim politik, ishin motivet e ndaluara të asaj kohë që... Edhe kjo bëri përshtypjen e vetë, kuptohet, dhe Helidoni... Pra frustrimi asaj kohë u çlirua më në fundë dhe impresionoj edhe Helidonin. Në atë kohë student. Ka qeni distancë shumë e largët, ndërmjet Mikelit dhe nesh. Tani është bërë një bashkëpunim i afërt dhe kjo është e bukura dhe larmia jetës, shumë interesant.
Pastaj Michelis marrë me fashion. Është shumë është një artist nga më multidimensionale që ekzistojnë. Dhe më thoshte sot në mëngjes. Është reflektuar edhe në kulmin, ja, edhe unë jam marrë me fotografi, provë rri shikoj kanë gjetur internet dhe është mrekullueshëm. Ky është procesi digital. Në rastin konkret procesi digital më kujton trurin me dorën, që dora është në shërbim të trurit. Por njëkohësisht, e kupton, të dyja shërbejnë njëra tjetrën. Pra, procesi digital fillon, komandon duart dhe pa duart nuk bën dot gjë. Pak a shumë është kjo. Megjithëse pastaj hidhet me djalë është një diçka shumë e gjerë. Dhe më thoshte profesori që kulmin tim un vendosa të largohem nga Shqipëria. Edhe iku. Ndërkohë që un në fakt nuk kisha nisur asgjë, ika në vitin 92, operova, mësova shumë gjëra atje, padyshim më marr shumë me organizime për t'i dhënë pak temp jetës artistike. Të njëjtën gjë bëjmë këtu, të njëjtën gjë do bëjmë dhe këtu. Dhe kjo që më pëlqeu këtë herë ishte që kemi filluar një lloj kimie me kuptimin që na pëlqen të bëjmë gjëra. Pra nuk jemi artist individualist me kuptimin që mbyllemi studio, jemi rehat dhe do punojmë, por na pëlqejnë aktivitetet, na pëlqejnë që studentët të vinë më shumë, më shumë, dhe të kthehen ato kohë arta që çdo gjë është kërkesë ofertë. Pra në qoftë se ti kërkesë cilësore, pa dyshim jep ofertë cilësore. Kupton, pra ne mundohemi të ngrejmë sa më shumë alternativat. Pastaj sigurisht, kjo është një proces demokratik për sa i përket përgjegjësisë. Tregu që seleksionon. Por vetë arti individual nuk është proces demokratik. Arti nuk është një proces i tillë, ti je subjektiv kur je në studio. Ndërkohë që në gjykim, pra nota mundohesh të jesh objektiv. Kishit bashkëpunuar më përpara këtyre aktiviteteve? Vjet për herë të parë. Vjet, po. Po, vjet, për në vetë portretin. Qësh ky bashkëpunim ka që vonuar, duke që ju njeni 30 vjetë më parë? Unë u largova për 15 vjetë nga Shqipëria, këshu që jam këthyër në 2013-ën, i ka munguar publikut shqiptarë, kuptonë në 2008-ën janë larguar dhe me rikthimin fillojnë bashkëpunimet atje ku kanë... Edhe rindizën pak dashuritë e vjetra. Pa tjetër. Kjo në fakt në rast konkret është një lloj simpatie e një aktiviteti shumë të bujshëm i cili rikthehet më kujton mbas kaq vitesh. Tani për ta devijuar pak fare unë bisedën në Cerariola ma lejon, në përbot, shumë artist bëjnë një pik në një kanavac dhe vlerësohen me miliona euro, me miliona klikime. Si ndahet kjo bota e pikturës dhe e të paguarit? It's not that simple, shiko sa bukur. Nuk është ka që thjesht. Jo, e kam nga ana konceptuale. Unë kam rastisu në biseda me piktorë që në veprat e tyre ishin shumë të talentuar, pra gjëra mbreslënse, të shitura me të vërtet shumë lirë. Do të bëj unë një pyetje me qënë se ti e pyetësorit, të ashtë të kthejmë unë në pyetje. Pa tjetë. Para disa kohësh ju patë një banane të ngjitur në murë. Në murë, po. Me një skoqë. Atere, cili është komenti juaj? Unë personalisht nuk do t'i jepja të... 125.000 dolar. Unë nuk do t'i jepja 125.000 dolar për një banane të ngjitur në murë. Por, nëse ai artist për të shkuar deri tek banani e ngjitur në mur, kishte kaluar një proces jetësor, kulturor dhe kishte krijuar vepra të cilat e çonin drejt një zbardhje të një vepre të tillë, sigurisht që mund ta kuptoja, por nuk e njeh si artist. Por nga ana tjetër, shoh artist dhe pikërisht pa aty doja të kthehesha, shoh artist në Shqipëri, të cilët kanë punë të jashtëzakonshme dhe i shesin lirë. Jo lirë vetëm në çmim, dhe lirë në mënyrën se si sa thjesht ndahen nga ajo vepër që ata kanë krijuar. Problemi është sepse në qofë se ne të dy jemi në të njëjtën... Jëtësi vale. Në të njëjtën ambient, në të njëjtët kushte. Në të njëjtën vale. Që shpesherë detyrohesh për arsye... Jo vetëm për t'i thënë vetë vetës që okej, shita dhe unë një punë, Van Gogh u shiti një, që ja blevi i vlaj. I shkreti. Po, kjo punë ekziston tek ne si artistë. Që e shita një, qofte edhe lirë, a kupton? Por nuk shetë gjithë veprën të ndë lirë, kupton? Ajo është një, si të thuash, edhe mund të falësh, edhe kemi falur, për të njëjtat arsye, kupton? Por tregu shqiptar është ky. Sa do njerës të pasur që mund të ketë Shqipëria, koncepti tyre nuk ka rritur deri aty sa të blenë një piktur të shtrejnë. Sepse, piktorës shqiptar janë akoma të pak kuotuar
në ndërkombëtarisht. Nuk janë të kuotuar në Shqipëri, se që të vijë një kuotim vjen nëpërmjet galerive. Galeritë vendosin një çmim. Ai çmim bëhet çmim marketi. Dhe piktorët shqiptar shesin nëpër shtëpi, por nuk shesin nëpër galeri. Galeritë kryesisht janë galeri që mbahen me fonde mbështetëse, kupton, dhe kanë një si artist run centers, do më thënë që për promovimin e artistëve të rinj, me këto marrin fonde, po që nuk janë të lidhur vërtet me me krijimin e një baze çmimesh për artistë të ndryshëm shqiptar. Që kam përshtypjen që nuk e di akoma sa kanë bërë ndonjë ndryshim apo jo, por kjo punë fillon që nga Galeria Kombëtare e Arteve. Galeria Kombëtare e Arteve ka një fond, nuk e di sa mi piktura, që vinë nga një periudhë tjetër e regjimit që sapo kaluam. Piktura që janë blerë me një çmim qesharak sot, po ti përmenim, me 2000 lekë të vjetra. Tashti, ky fond i galerisë do kuotohet nga ana e vlerës? Do rivlerësohet. Cila do rivlerësohet? Ndoshta e kanë bërë, po ne si artistë që jemi nuk e dim. Në momentin që Galeria Kombëtare vlerësohet, fillon rivlerësohet tregu që është jashtë Galerisë Kombëtare dhe ata që krijojnë sot. Pra që nga më e thellë se kaq. Po patjetër. Është bisedë shumë e gjerë. Do të bëjmë gjëra të teknike, kupton që është teknike, që ndoshta do të kemi përsëri rast. Po me që dalim ke Van Gogun, po themi gjë, Van Gogu ishte jashtë tregut. Më kupton, pra si ishte kur në treg, dhe sot është jashtë tregut. Është muze. Pra nuk është komer, nuk shitet. Post produksioni ti I vetim mjeshtër që arriti ti shionte parat me stadion është Picasso, vetëm ai. Jo, ka shumë, edhe Damiel Hirst, ka Bejlesa Itani. Edhe ky bananës. Edhe ky bananës. Ky bananës, ky bananës është në treg. Pra nuk ka më rëndësi se ç'a bën. Rëndësi ka të lëvizi gjëja. Dhe ajo ka pas efekt në vet, pavarësisht se ne kemi botërisht ishte lëvizje mediatike madje më shumë se ajo. Edhe blen tre muze të bananën, po kanë një arsye pse e bëjnë. Edhe sigurisht arsyeja mediatike është në mes. Dhe është edhe kjo gjëja tjetër që ka artist në botë që mund ta bëjnë. I can, you cannot. A kuptova. Unë mundem, ti nuk mundem. Se mund të shofësh edhe një, thonë, bëri një vija i dhe e shiti. Nuk është kaq e thjeshtë që bëri një vija, a kupton? Është, dalim prapë ke... Bëri vijën e ti. Bëri vijën e ti. Ke kuotimi, kupton që... Sa i blen viza ati. Vita ati me vizën të ndës. Bëri vijën e ti, shumë e bukur kjo. Elidon, qëfar projekte shpasojnë pas këti festivali? Ta themi, Më mirë lere surprizë. Okej, më mirë lere. Shumë afër, një ekspozitë shumë interesante, e cila mbledh ikën e pikturës shqiptare. Mundohemi të hapemi nga kryeqyteti dhe të shkojmë pikërisht për të dhënë rëndësi filozofisë që ku ka investime të reja. Pra, keni parasysh që ka shumë pak galeri rrethesh. E vërtet. Shumë pak, me gishta. Do më ka Shkodra, ka Saranda, ka Fieri një galeri të re, ko gja interesante, shumë e bukur, i vetë botë. Kap më... është një lojë si virusi. Jo, është një lojë si virusi. Ku kap më shpejt virus? Në vëndet, po them industriale, në vëndet që kanë metro në Shqipëria, është një vëndi lindur për turizmë dhe për artë. Hajta bëj. Ta mbyllim me këtë mesazh të bukur këtë intervistë të gjatë, por me të vërtetë me shumë shije. Ne ju falenderojmë shumë që ishit këtu me ne dhe ndatë artin tuaj dhe në këtë bisedë shumë interesante. Unë ndërpreva profesorin, nuk e di nëse ke një koment të fundit se nuk do doja. Komenti ishte për këtë punën e tregut të artit që sapo folëm dhe kuotimin dhe vlerësimin si krijohet çmimi i një vepre arti për një artist të caktuar. Që mora galerit si shëmbull dhe me qënë se jetova 15 vjetë në Perëndim dhe kam qënë në këtë vorbul, unë personalisht jam në një katalog që botohet në Kanada njërë në 4 vjetë për cilat janë çmimet e artistëve vizual dhe fotografët e kanë më vete, po artistë vizual e kanë më vete, sa shitet sot, minimumi, maksimumi. Dhe çdo njëri që kërkon të blerë një vepër arti, mjafton të çfletoj katalogun, si që është katalog për monedat, si që ka një katalog për orët, si që ka një katalog për makinat. Do me thënë, këto, kjo është kuotimi çmimeve. Shqipëria nuk ka botuar akoma një
katalog anual, kupton, që del njërë në 4 vjetë, cilët janë artistët shqiptarë dhe sa shiten ata. Mm-hmm. Dhe kështu nuk kriot konfuzion midis ky është artisti madh, ky është artisti vogël, ky është tregu, ai që vendos se cili... E vërtet. Faleminderit shumë profesor që ishit me ne. Faleminderit shumë edhe një artist si Heli Doni, i cili ashtu sikur se unë e thash në fillim, bashkë edhe me profesorin na zbukuruan studion edhe folëm për gjëra të bukura sot në program. Faleminderit dhe të keni një ditë sa më të mbar.